Re receta që i trashin vetullat tuaja brenda një muaji. Për shumë vite me radh, vetullat e holla kanë qenë të preferuar të shumë femrave, por vitet e fundit vjet edhe një dëshirë për të patur vetulla sa më të plota dhe natyrale. Në qoftë jeni lodhur duke i konteruar çdo ditë vetullat me laps dhe furç, ne kemi një zgjidhje për ju. Një nga ato zgjidhje që me siguri nuk do ta dëgjoni kurrë nga parrukeria juaj. Bëhet fjalë për tre trajtime 100% natyrale që trashin vetullat dhe u japin një formë të përcosur natyrale. Me këto trajtime, ju detoksifikoni folikulat e qimeve, eliminoni toksinat nga lëkura dhe parandaloni rënien e tyre. Vaj kokosi dhe vaj ulliri. Kombinimi i vaj të kokosit dhe atij të ullirit është një ndër metodat më efektive për trashjen e vetullave. Të dy këta vajra janë të përsosur me acidi yndyrore omega 3, aminoacide dhe vitamin E, tre përbërës shumë të rëndësishëm që forcojnë folikulat e vetullave dhe parandalojnë rënien e tyre. Përzieni në një filçan kafeje, një lugë gjelle vaj ulliri dhe një lugë gjelle vaj të arrës e kokosit të shkrirë. Më pas, me ndimin e një kruajtëse veshësh ose mocave dhe kishtave, masazhoni vetullën në gjatësinë e tyre, derisa të përthithin mirë gjithë sasinë e vajit. Këshillohet që ky trajtim të përdoret 3 herë në javë dhe kryesisht para se të flini gjumë, në mënyrë që të veproj gjithë natën. Vaj bajamesh dhe vazelin. Nëse keni këta dy produkte në shtëpi, mos hezitoni në asnjë moment i përdorni, pasi rezultati është thjesht fantastik. Acidet yndyrore omega 3, aminoacidet, vitamina E dhe substancat e tjera, jo vetëm që ushqejnë folikulat e vetullave, por edhe i forcojnë ato dhe i ndihmojnë të rriten në mënyrë uniforme. Kombinimi i vaj të bajameve dhe vazelinës arrin të reduktoj efektet negative të shkaktuara nga dielli apo toksinat e ambientit. Merrni sipas dëshirës një lugë gjelle vaj bajamesh dhe një të dytën lugë gjelle çaj me vazelin. Pasi vazelina të jetë lidhur me vajin e bajameve, krihni vetullat me ndihmën e një furçe dhëmbësh ose furçëri meli që nuk e përdorni më. Lërni të veproj për disa orë dhe në fund të thjesht fshini vetullat. Gjel aloe vera dhe vaj lini. Aloe vera ka në përmbajtjen e saj shumë antioksidante dhe substanca hidratuese që ushqejnë qimet të vetullave dhe parandalojnë rënien e tyre. E kombinuar me acidet yndyrore të vajit të linit dhe vitaminat e tij, apo keni krijuar një produkt ushqyes për vetullat. Merrni një sasi të vogël çeli nga aloe vera, për shembull një lugë çaj, dhe bashkojeni me një lugë çaj vaj ulliri. Me ndihmën e gishtit tregues ose të ndonjë furçe, lyeni vetullat para se të flini. Lërni të veproj tërë natën, në këtë mënyrë lëkura do e përthith ashtu siç duhet. Të nesërmen lani fytyrën dhe vetullat me ujë të vakët. Ky veprim duhet përsëritur 2 ose 3 herë në javë.